Allahu shpërbleftë. Është pyetja tjetër. Selam aleikum për hoxhën e nderuar. Kam një pyetje. A mund të më tregoni disa emra të bukur dhe për vajza islam Allahu e shpërbleftë. Aleikum assalam rahmetullahi wa barakatuh. Normal se emrat më të mirë edhe për vajza e për djem janë emrat të cilët janë përmendur për besimtarët në librin e Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa i përket djemve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë emri më i mirë është Abdullah edhe Abdurrahman. Kurse sa i përket vajzave, emrat më të mirë janë emrat e grave të pejgamberëve. Qofshin ato të Ibrahimit alayhis salam, grave të Ademit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, Merjemes e tjera, domethënë të gjithë emrat të cilët janë përmend në Kur'an, të janë emrat e mirë. Pastaj emrat e grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj emrat e vajzave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj emrat e grave dhe vajzave të sahabëve, domethënë qështu vazhdohet situata deri në te dijetarët dhe te gjeneratat e tjera. Këta emrat më të mirë janë emrat që kanë qenë prezent në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nuk është mirë me lyp emër islam modern, edhe mundohen diqysh sikur o valla le emrin që e kanë lënë sahabët fëmijëve të vet. Edhe për djem edhe për vajza. Ka një sahabi, katër djem i ka pas, të të katërve jau ka lënë emrin Abdullah. Te na me pas në katun një dikush atë emër, thonë jo se e ka filoni, po në ta kemi Allah si t'jenë emri i mirë. Sahabiu katër djemve të vet ja ka lënë emrin Abdullah. Edhe e ka thonë Abdullah i numër 1, Abdullah i 2, Abdullah i 3, Abdullah i 4, se s'është problem. Se emri i mirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë më i miri emër është Abdullah. Edhe vajzave qashtu. M'i lon emrat e grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, emrat e çikave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, emrat e fëmijëve të sahabëve se ata i kanë emrat më të mirë. Se tu kon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ata janë thirrë me qëta emra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pajtua i kanë pëlqyer këta emra, këta janë emrat më të mirë. Pastaj a lejohen edhe të tjerë, inshallah lejohen por Sado që shkohet më afër burimit, janë emrat më të mirë. Edhe prej munafikisë ose prej luftës që e bëjnë munafikt e qafirat kundër muslimanëve, është me i qitë emrat e moçëm, emrat e sahabëve, emrat e grave sahabëve të fëmijëve tyre, me llogari se te na si emra të këqij. A që kemë Hasan, me të thushë, po së mirë Hasan e kojnë, Hasan e ka pas nipi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se mundohen me bo këtë emër sikur të keq. E me thonë e ka emrin të qafiri, o i pëlqen. Kjo është gabim shumë. Hasan nuk është emër i vjetër, po është emër i mirë, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lënë nipave të vet. Edhe Husein, edhe Ali, edhe Osman, e Umar, e emrat e tjerë që i kanë pas sahabët. Abdullah, mu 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 mu, thotë se edhe po, ka hinë gjynah me këtë. Mirë se është mirë me pas Abdullah, rob i Allahut. Abdurrahman, rob i mëshiruesit, domethënë këtë qëta emra janë prej emrave të mirë edhe mundohuni me, me shkue me emra sa më afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.